kuku ću nam kodati. Radiš running a game. O Kotor, o Treo, Pes. Kaka. O, to ne je ogrela nos, dude. Pa šta, kajt pas na haru me ljud. E mjuta njonin, baby sharkin. Baby shark, tu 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 shark. Mami shark, tu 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 tu. O, AK, be my cane. Ma. Kuku, sa je ga. Ej, shumë bërë me imër mu mas një server, o djem. Pse më nësë pju bën? Nga që e gjithë onë një pet. Konak. Shumë bërë mu mas një una. Une hina. Shysh ollo. O, sa të dasht me myt. Abonim dajke.